Sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Ban Ki-moon, i ka bërë thirrje bashkisë ndërkombëtare për ndihmë të shpejtë për Libinë. Situata humanitare kërkon ndërhyrje urgjente, tha Ban Ki-moon në New York. Urgjenca është vërtet shumë e madhe. Koha është tani çështje esenciale. Njerëzit në Libi presin ndihmë nga bashkësia ndërkombëtare. Qeveria e tranzicionit do të paraqesë kërkesa specifike gjatë ditëve të ardhshme. Synimi im është të kem personel të OKB-s në Libi sa më shpejt të jetë mundur. Kërkuar në Këshillin e Sigurimit të OKB-s nga Franca, është refuzuar nga Këshilli Tranzitor i Rebelëve Libian. Franca kishte propozuar që në një mision të tillë mund të merrte pjesë dhe Gjermania. Në Libi, pas disa muajsh luftimesh të rebelve kundër regjimit të pushtetmbajtësit Gaddafi, kryengricit kanë nën kontroll thuajse gjithë vendin. Luftimet vazhdojnë në fortesat e diktatorit, Sirte dhe Bani Valid. Edhe NATO ka përforcuar sulmet e saj mbi Sirten. Ndërkaq Musa Ibrahim, zëdhënës i Muammer Gaddafit, thotë se mbështetësit e tij në qytetin e lindjes Sirte do ta refuzojnë një ultimatum të kryengricëve për dorëzim deri të shtunën ose ballafaqohen me sulme. Zëdhënësi tha se asnjë kom me dinjitet të nderuar nuk do ta pranojë ultimatumin nga bandat e armatosura, raporton agjencia AP. Një ditë më parë, kryengricit kanë publikuar një ultimatum për mbështetësit e Gaddafit në qytetin Sirte dhe disa qytete të tjera në afërsi, në situatën ku ata ndodhen afër këtij qyteti, që është 400 kilometra në lindje të kryeqytetit Tripoli. Nga ana tjetër, një lider i lartë i kryengricëve në Libi tha se kanë ide të mirë se ku mund të fshihet Gaddafi.